Chano, Hallo Bob. terug hier Rion. Sy Ziva? Ja, ja, so ai ku Ziva, chiku Junior, chiku Bordi. Chiku Chito? Pa. Chiku Palo? Palo, Palo. Sa cum lau Bob. Ama chat chat. Eu mă, pentru că am tot înțelesin. E ce ai pierdut, ia, pentru ce ți-o bo? Mă, pentru de migrat te kierit. Zde migrat, tipa m calzo po curi cum gro kierit o se cum te hez. Pet ma chelsen. Eu ca pe chelsen, Allah i leru jo. Ruio, ce ți-mi grau rugă la ele. Te pom galzan mua, e ruio. Te den tani, ce ruio. Ce ne zonă, ce? Te pom galzan. E shola se nuk ne i ban dert këj shive që shpi grah ka këti kiri. Haj me dert. Ush dresi no kyçi ke kem kam shkelbe dresi hont. Ky dresi hont. Ba ke? U je vraki. Ba ke? Au. A ti ke me qit drama? Po vallahi. Qa po që ditësh? Po i pasha zotin, se po që ishte të zdralaft, e dita që ti e se që ashtë i edhe vetë. Dresi thon gotim shkelet ti. Wallahi kere i zdralav qaj qani s'melon. Ku, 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 ku. Se une jo, kjorën pici gato. Ja, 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 ja. Ba ke? Mo pri që po ljupin u se për i veti gati. A ke? Po është, zotin, apo m'gallë zënë ti qka? Ha. Mare ti, apo deshemi gro, dromë sa? Po do mare qysh ja. Hi, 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 mati. Se ti as dina? Jo, pasha zotin, une vesh kur të morën që të ka pak, nuk di senas, zdi as qysh hesa, qysh dizës, as qysh shukët, as... Valohi, qërë pak i më të kalzu drejt, ko gja më të skumë vozit, se pak një me të ashtë në bodë vjetë, po e qeni, ja ka ome i djoli dë pore, të më të bëtë, e... dë pore mi mure dhe mua që mi ka ome i djoli në Gjermanie, u shku e ka bletë që të farë kjerë, pare i bërtita, vashtë loje, bretë, qenë, loje, a, qa ban ti, gërno që i plak që i se lonë, a ta shkoj të loj, dikone dhe i rra më të morë, më të hanë një gjera. Pasha se vëti bake, ty qushashe, qushtu si kalla kryç, valo, e zgozaj më hypkor me ty. Qështë me zgozan, po ty... mu e kesha më tu ty. Më më tut? Po. Pa thu, më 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 një, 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 Elbete me kjerë po del në i farve i ushke dikon. Pasha zutin, hajde, hajde, hajde shkoj pro. Ka do të më hiu ne? Qikinaj. Qa tje për por, a? Uhë. Ba ke? Uha. Ba me në gjithë këtë të ujen? Që të ena me nëzita hesh bake. Pa që është dush hake. Ja pa hajtë se nash të knej. Ka dole bake më sëgut, më sëgut. Bake, bake, nalja pak, bake se... Jo, jo, bake pa shra sëgut, nalja se përsh dhërpi. Nalja, nalja. Bake ma qite, unë ozën e kodër ma qite pe vene. Jo, bre, qfar. Ma bre bake. Në fillim pak, hake. Pak dejtja marrë, dejtja marrë duërën hake. Dejtja marrë duërën bake, për s'ko që e 30 që i kum kry dëne kësia, vesh ka dole, jaroni jem. Qërë ka dole, qërë. Qashtë ma javash, grahi se zi. Bake. Po më njëve në ma oma. Po dhe, valla bake, po qysh po e reshe, di qysh si picikat, di qysh për reni me picikat. Ma ka dole, bake, bake, bake. Far dromo është kjo bake, golf, a? Ua, s'ti i valoj, qa si diska është, qa din bakija Allah e në zëti, bakija që është të migro, vesh migro, higro, hi migro. Bake? Ha? Qka i ko që të dritat ku që të numra, qka i ko që të? Ua, s'ti i valoj, s'ti! Ka dole, be, bake, ka dole. Ua, valoj, unë e lypi shtëpë që hypa me tyse. Qa bre? Që shpigro me tura, bake, ma qitë me pejveni me qofme. Ma ka dole. Këtë. Bake,
Drejt bre grahi, po ti pse po shko kështu, kështu, kështu. Se nuk është, veç kjo është e jote, aja tjetra është më ka dole. A ke? Pa? Kanton, këtë në herë plesë që në kom budol, që kanton, kolit hujt, do të mja dit hujt. E që të harë më lukë, për çka i kom pak e që të harë më lukë? Shdi bre, ha ke valoh, e shdi, shdi, unë be shdi mi kërë që shdo. Qa di unë e qa i kom Allah e le zutin. Jo, me i pasha zutin. Jo, jo, droma këka, këka e mirë. E, këse? Bake? Ha? Që kjo, qka o që kjo? Që kjo, si televizor? Kjo është asje farë, zdi mare për, asje farë. A vi gatara, qka është aje? U menuva që është radi? Zdi mare, është ta radi është. Pasha zutin, bake, para një dy ofë dite, o? Që të kalzova kesh, i mordë në kësia, edhe që aty një kusheri në këm nga qëpis. Oh. E thash, a për dhebe, me kusheri më mëqu, dhe te ambullon ta, edhe qështu i gra kjela, qështu ku ti, qështu me tura, ma ka dole, bre bakje, ma ka dole. Nadja pak, kësja, komën për ati hitë. Ja kom hjek, bre, hakje? A për nëllë vesh pak, nëllë vesh pak ka zeti qka. Hajt, hajt, pojt. Nëllë vesh pak, edhe, edhe e kish posë, ma ke, ishqë si farë televizori. Po? I grake me tura, edhe ha? I grake shpejt, edhe dikur, vesh kur ka shkru në qëfar në vëgacionin, e kur ka shkru, tha, mas 30 metrave, nëllë veturën, se përsh drybi. Edhe aj, dhe ke më shdrybë qas bëth prafë që i grake. A, lo, e pa, së pa dit mi grave. Ake, ty me pa dit mi grave. Jo, shkuva une, ta shqy u bo kë liberalizimi para se me shku të e gjoli malë atje. Pa? Jo, shkuva me ndzirë një, një pasaport, e kërhi, e kalablak, e tu shty gjinja, si kur na. Pa? E, për e për malëshara e një ndikush që i vjetër heq, për e për malëshara e një ndikush heq, diku një farë qikë aty dhe më i ti qikë për e, mune do vjetë, do që i vjetë, jo, jo, tha heq, vesh me radhe a gji, e, një farë zonit, hëll, një farë e farë, vetë janë një si bakë, ti, hake, hake, se, valohë, zahër, për që jo më hymë, ndronë, Pat pështihim. Hake, gote e t'ja nisi. One stash sen si zutit vajtë. Sen si zutit pajthon nuk lash. Hake, brek, miske e thim të brekuta. Thim të. Kërën, më ka këthyja. Aji, me kodineri, i gjevi me i përmen këtë të njënë. Tha, të një heshta, 60 euro për fyrje, personi zyrtar, thash, po, po, shkruje, thash, mes, që ka, thiju, 150, prek, shtuk, shtuje, ashtua, shtuje, e qesti. Kuku, paki, ka here, paki, ka here i goqë, ati se. Po, e lohë, i po, a, hop, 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 e këtë pasha zyutin, paki, po, dishka, po, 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 grim, dishka. Be, që kjo? E kësi pit pit, a ko kje kësi? Pit pit, që që dhejnë asoj? Pit pit? Sirena? Pa, a ko? A se njëse bërë kur të vishë lejsa? Pjetë, mire paska. Mire paska. Pa, dhe ko zho shumë. Vjek mëre? Ev, pak e pasha zhutin. Vili më tuta pak, që ta është e ushliruva. Ja, ja. Pa, i kur faqilu e të gërëve, pa që është të hake, qashë. Qa me bo që është do? Ashtë të kështu këm posë nevoj me bo një qizim qofës. Ski nevoj he, se në vendi këm qitë. Op, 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 op. A që është do kora te poshtë. A që ka poshtë këtë. Para hake. Po që ditë na që se non e kur. Se te e ki mara. Ja, ja, qitash valohet. E ki mara ka er me non. Qitash pas pa mund me hake pas gjithë kun se valohet. Qitash qore s'kam pe non. Hake u. A pjallëshëm bre, bakik. Nëzemje se t'ishka për nartë, a ko nëzemje kjo? Nëzemje. Po zdi, zdi hake, zdi. A hake qëtu të menoj, se... I valohë që t'u vend keq është. Ja, ja, që qëtu të menoj, hake, penulli që t'u se përshkoj dej. Uhuh.
pedi, pedi cu pășcan. Mă s-o vana și se, oș zote că ce te mir. Bache, că ce te se, mă bă mă mă nis cu păr mas, unde zici ca băi, bache. Hai, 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 dreși în gât, hai. Să sta mantui. Mă, ce te ștau cu el aș vrea? Ștau gâna? Hai, că tu be. Dacă vleu, hom dreși buri plac, dacă vleu. E spata mandisca. Eu dreși, păr mu pașa zotin. Cred. Cred că uit mă ca halakot. Abra hake. Bade bake. Oh. Hake bra ko kam zel. Po cele, cele. Po spo cele ce. U me cel sim rana um zel. Po ko cel se bake. Po cim prov ca tu te volome. Po ja zotin. Une spo sha ce skolkon ti. Oh, dreci çorrin ta hon pak çor te volome ça tu. Ko as vol, ça as volone. Ti ke rota. Po fundri ça tu kshir. Jo, pasha zote, s'ka qelë s'kur kësë pasha këtu. Ani, qile ku qile dera atje? Po, ku qile dera, bake? Po, që është ku qile, ku e qelë kur dalë? Bake, unë edhe të kalzova që unë nuk di asë migra, unë veç më hybë zdi, sen zdi, pasha zote. Po, që kam qaj që të mëra? Po, qile dera në mëre? Po, që është, të shumë ma qile dera, se s'di që qile. Po, që jemi e të mëre, në atë rëlan. Jo, pasha zote, bake, unë nuk di ku qile dera, këtë s'pashat zdi. Jo, ty ve. A ne valohë, ta së rrit e që kënë shmi me morë tjetërin qëtë. A i shko dhe baki ka të dojë. A shko dhe baki, po që të mjelë shuë dhe shije, ma zi e qenë jam zdurohet e. Po i hajt bre baki. Po tja, di ku je bre. I sa hatu dhe lërgë. Po pre që të në, pa të ka dojë, ti. Hajt. Ha! Pasha zotin! Eu! Hajde be baki! E tere dreqe! Hajde baki! Ha! Qe qelë si trullana? Qe! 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 Trullan! Posh! Dreqe trullanin të hongë! A që kë këka qelë si a? Ku ku këke lullë baki pasha zotin? A tromë e hisë shumë? Që se mëra Allah hile zotin, dhe shë Allah shkaj mirë në shme me ty. Ka ne kom qito në nkjarë. Trollan, trollan i thët veti njeri urbanski. Po, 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 po. Që ta shpe mërkosin t'i shka. Qo më vre? Pa ki, qështu veç kërëm kon, kërëm kon fëmi, nona më përkën këndi a femoj me në rëkë, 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 më kërën ke lagi hërë të kresë edhe ti që tash. Hu, hu, hu! Ku, ku, ba, ke! Ba, ke! Ba, ke, ca bone, ba, ke! Del, del, hati! Ku, ku, ba, ke! Ku, ku, ba, ke! Ku, ku, ba, ke! O, ba, ke, qysh bërë kiri për njerë që ku e kesh kejlë, o, ba, ke! U, ku për neve! Haj, me det, haj! Ku ku pa aj me dhe o aj me... Ua ti djoll bre, ku pa neve? O baki, qysh mare, qysh mare, qysh mare, hile njerit e... Po se posh mare, se posh! Aj me dhe të për mu ku ku për poqë, o baki, po pse bët hon dreqin, 700.000 dreqin, po pse si si pshesha soj sfirenës? O pasha zotin o haki, veç me nëva që i petute. Po, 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 me nëva që i petute, pas ke knaqë, ku ku për neve?